Serbia nuk e pranon pavarsin e Kosovës dhe vazhdon të investoj shumë resurse për të penguar përpjekje tona për të forcuar subjektivitetin ndërkomtar të Kosovës dhe në dukje presidenti Hashim Thaci në editorialin në Frankfurter Allgemeine Zeitung lidhur me dialogun për normalizimin e mardhenjeve ndërmjet Kosovës dhe Serbis. shkak të këti qëndrimi armitsor, aspirata e Serbis për antarësim në bashkimin evropian betet e pasigurt, Prandaj, të dyja shtetet janë të blokuara dhe ardhmja e tyre euroatlantike varet nga aftësia e tyre për të arritur një marrëveshje përfundimtare historike për normalizimin e marrëdhënieve dhe për pajtim. Presidenti Thaçi vlerëson se kredibiliteti i dialogut Kosov-Serbi është vënë në dyshim me gjithë të arriturat në disa fusha, mu për se është e qartë për cilin do vëzhgues të këtyre bisedimeve se antagonizmi ndërmjet shteteve është i gjallë sot, po aq sa edhe në të kaluarën. Për shembul, për dirisa bisedimet në Bruxelles kanë prodhuar një marveshje mbi pjesmarje në Kosovës në organizata rejonale, Serbia vazhdon të bëj fushat të fuqishme kunder përpjekjeve pjekjeve të